Nuk ka asnjë surprizë në tenderin 30 milion lekë për ilaçin kundër helmimit nga gjarpri. Kompania Farma Net Albania është shpallur fituese, ashtu siç ishte parashikuar që në hapjen e procedurës nga qendra spitalore universitare Tiranë. Madje kompania e Sokol Topçiut ka qenë konkurente e vetme në garë dhe ka paraqitur ofertën me vlerësa 100% e fondit limit, duke ngritur flamur të kuq mbi të gjithë procedurën. Syri televizion e parashikoi që në krye të herës se ky do të ishte rezultati I tenderit me objekt blerje bari Viper Venom Antiserum, një ampul 5 ml për një periudhë mbulimi 12 mujore, me fond limit 3.042.242 lekë të reja pa TVSH. Autoriteti kontraktor synonte blerjen e medikamentit kundër helmit të gjarprit në ampula 5 mg. Në tregun shqiptar qarkullon I njëjti ilaç në ampula të ndryshme, përfshirë 1 ml, 5 ml dhe 10 ml. Por që sot, ashtu si dhe struktura spitalore të tjera gjatë viteve të fundit, janë fokusuar në kërkesat e tyre vetëm tek ilaçi kundër helmimit në ampula 5 ml. Ky medikament specifik është I paregjistruar në Shqipëri dhe ai qarkullon vetëm me një autorizim të posaçëm të Ministrisë së Shëndetësisë. Kompania Farma Net Albania është e vetmja që ka autorizim për shitjen e ilaçit kundër helmimit nga gjarpri në ampula 5 ml në vendin tonë. Shoqëria e drejtuar nga Topçiu ka marrë autorizim nga Ministria e Shëndetësisë si distributor ekskluziv I Viper Venom 5 ml në Shqipëri. Pra, pavarësisht se tenderi për blerjen e këtij ilaçi konsiderohet e hapur, në fakt gjithçka duket se është e paracaktuar. Diçka e tillë ndodhi së fundmi edhe me tenderin 30 milion lekë të qendrës spitalore universitare Tiranë. Në bazë të dokumentave zyrtare, rezulton se Farma Net Albania është konkurente e vetme në procedurën për blerjen e barit Viper Venom në ampula 5 ml. Natyrisht, kompanitë të tjera do e kenë vlerësuar të tepërt që të shpenzojnë kohën e tyre për të përgatitur dokumentet mbi një tender që ishte I orientuar që në titullin e tij. E në fakt kështu ndodhi. Farma Net Albania mori pjesë e vetme dhe ofroi vlerën 3.040.000 lekë, ose vetëm 2.000 lekë të vjetra më pak se sa fondi limit. Më saktësisht, kompania e Sokol Topçiut paraqiti ofertën aq sa ishte fondi limit, I bindur se do të fitonte procedurën tenderuese. Ilaçi Viper Venom në ampula 5 ml është shndërruar në një gur fati për Farma Net Albania. Gjatë viteve të fundit, kjo kompani ka arritur të fitojë qindra milion lekë publike, vetëm duke I shitur strukturave shëndetësore ilaçin e tij çudibërës të luftës kundër helmit nga gjarpri, megjithse në treg qarkullojnë shumë lloje medikamentesh të tjera që shërbejnë për të njëjtin qëllim.